Dino Buzzati, regjistruesi. I pa thënë duke përshpëritur, i lutej hesht pak të lutem. Regjistruesi po regjistron nga radioja, mos bëj zhurm. E di që më pëlqen shumë, po e regjistrojnë mbretin Artur të Purcelit, mahnitës i pastër. Por ajo, i natëshore, mos kokçar se poshtër, lartë e posht me takat që kërcisnin vetë, për t'i arsuar sytë, e pastaj e pastron dhe zërin, e pastaj kolitej me qëllim, e pastaj qeshte me të madhe me vetën dhe ndiste shkrepsen për të bërë sa më shumë zhurmë të mundej. E pastaj, akoma hapa që kumboni lartë e posht pambarim, e ndërko Purceli, Mozarti, Bahu, Palestrina, hynorë dhe të përsosurit i këndonin më kotë. Ajo mjerjanja, pleshti, zgjebja, angthi i jetës, kështu nuk vazhdoj do të më përpara. Dhe tani, paskaj shumë kohësh, a i vendosë sërish të digjoj shiritin e vjetër torturues, kthehet mjeshtri, i gjithë pushtetshmi, kthehet Purceli, Bahu, Mozarti, Palestrina. Ajo nuk është më, u largua. E braktisi, preferoj të lërë, a i as me amëndje nuk e di se ku ndodhet. Ja Purceli, Mozarti, Bahu, Palestrina bën muzikë, melodit mallkuar në verin djelset kota. Ato tingëllima takash lartë e poshtë, ajo zhurmë, ato të qeshura, e dyta sidomos, ajo gërvime zërit, kolla, kjo po, muzika vinore, a i dëgjon. Në ndritën e lambës i ullur dëgjon, ingurcuar me poltronën e vjetrit të shkallëmuar, a i dëgjon. Pa lëvizur qofte edhe një muskul, ullet duke dëgjuar, ato zhurma, ato fjalë, ato kolë, ato tinguj të adhurueshëm sublim, që nuk ekzistojnë më, nuk do të ekzistojnë më kur ndo njëherë. Dino Buzzati, regjistruesi. I pa